Po është dita e dytë edhe do të jem çik më më Nga jeti nga Shqipëria? Nga Kuçova. Natyrisht shqiptar, nga Kuçova Berati? Po. Ua. E di unë ku është Kuçova, faleminderit. Kemi në të dy persone. Jo, ja dy e një soflaqë të isha. E ke këtu brenda. Një sekondë do vi për. Ku ke jetu ti në Greqi? Ke jetu ti? Po. Ah. A s'mjef mundi? S'mjef mund TikTok? Kush je? Nuk S'merr s'merresh me TikTok. Jo. Unë jam më i famshëm në TikTok në Shqipëri. Ah, tani jam TikTok live, kam 2000 veta. Po nuk të shohin jo, nuk shohin, shohin vetëm unë. Më fal se dita e dytë do të iki pak. Okej. Okej, me thyj sufllaqe, ë? Po jo me mish derri. Çfarë do? Jo me mish derri. Po s'di ke me fol mirë shqip, ë? Jo, di, di. Jo me mish derri, kemi me pulë. Ë? Me pulë. Me pulë, po. Po po të dojmë sufllaqe me pulë, çfarë tjetër brenda? Po futja të tjera, të gjitha, vetëm Xhaxhiki apo sos? Qa është kjo? Xhaxhiki është kos me kastravec. Kos me kastravec, okej. Po, po bëhet me xhaxhiki të tëra, edhe qepë, edhe çdo gjë. Okej. Në rregull, të pulë. Vetëm një. Sa sy bukur e paske. Do të çka për të pirë? Ja, ja, s'do pi gjë, ja. Faleminderit. Faleminderit. Janë me letra këto, të i mojnë punë. Po nëse tu s'po i bëj letra, më fal letra, ç'ka për noi, sikur fshini mbrapa. Ç'i pjedhropsh me mjeka. E. Ela sta babu. O flliqe, po s'më qe gjo ajo që kishte të folën. Sa e bukur që nga re. Ta për ditë tu tash unë, sufllaqe. Çdo ditë sufllaqe këtu. Së merrte me TikTok e isha rrinë Greqi o bish. Edhe shqipe si ditë e mia. A dita e dytë është kreta. Sa e shishi kjo rëpshime si ja shiva modën e rrëshit ka e shit për narin. Kush ka pa kesh, një ja shi modën ati, ja thej lokalin e përmysë si komplet. Edhe iku për i Barcelona. Sa e mirë që nga mor mashallah, e ke baklava. Pas ka sy si të mit. Shabëllë, sot që ma derdhe kari. Na e trego. Ja ne vari kari nuk po. A e tregova nga bytha, me në hani kari, homoseksuala. Merre numin. Dhe më bëjnë ftesë në Instagram nesër. U bere, thot, me dashnor, inshallah ma bë zoti risk. Se lekë sa rëpqim të përnoja, shumë rëtë si kesh ky. Jo, motër ky. Tani pas ka ardhe shkreta. E, si më ne përna ka ka klime kësëve. I le një euro bakshish. Alla. Ha. Ishe më bro, ishe më. Ishe këtë vend pjell motra. Atë ka marrë malli ajo. A, po, shumë, as më ka i hish për ta. Ja kam shirë rëpta ditë. Hish. Ha? E të bodi, e mirë. A ke fol ma, ke fol ma, çat kanë thënë? Kanë hangër kojnë, asë sem, që kanë të Vetëm kot i morën ato, po. Hajde më vari kajnë. Ta dinim pak të nuk t'jau jipmi më vlla. Vari, vari kajnë. Hajde kalofsh bukur, thash të të përshëndes zemër. Hajde, të rritë zotë, respekt. Hajde vlla, gjona, të rritë zoti zemër. E. Ku është sot Vlonjati? Se pas ka shqiptara ka ishtë bukur se kam ditë. E kam kësha synin në zët sa i mirë që nga. Shpërtheve dje seksuale. U shkatarrove. Ma quja ke shoku, ato jo pja kam qu kam ka dielli, ke diskoteka ke shoku. Po e mora unë për sipër, iku. E la puni i siu motrën. Të maj unë i thëmë, për 500 euro më di që mërë di vari karë. Se që mori, 1500 euro s'mori mo. Edhe më qifsha rap në pjellë, rap qime, edhe bllak jashtë. Qifsha motrën. Për jashtë, i ke ke hongër kari. Po qa 2000 euro, si 1500 euro mujtë murin mërë burë. Po si për Spanja lek, o vlla. Si i shive rëp. Ta që të bëjë abonim të kësë vllaqet për natë unë ka. Që ta rrasi i erë për shpi, se na qau karin të në ne që ne. Po na pas interesante. Je më qenë e qesh me kështu, po po rrike larg. A dita dy, tha, sot, tha, do të me qenë shërbim, tha. Ata pys mos ka në i lallë. A, si dhuni? Si dhuni quna? Hajde rëpqimi vogël blok, shpejt jashtë, tip të qiva motlen, shpejt jashtë, qiqa lop, qiqa motën. Hec jashtë, qisha rëp. Hajde qifsha rëp në pjell. Qave karin, qifsha rëp. Do rrit mera me rëp qima këtu TikTokun. Hec rëp pjella motra, ju një dyshi motrat e juja, bëni si nisha këto. Që u do juve, ju shini motrat e juja. Ka far kosi, ka far pilli. Hajde aty me kallash qifsha rëp jashtë. Jashtë, edhe blok edhe mjungë, të dyja. Ta, pam, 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 pjellë motrave t'juja. Po ju të hani karin, mërë, por ju i një që rëpqima Shqipërie, ku të që jeni i Kosovës e pillit motrave t'juja, që arrin të bë llaka llaka, unë ju shaj gjithë ditën me motra, me rëp, me varafis, ka mundësi kalon e kushurini juj nga afër, se keni kushuri kënej, a kupton Barcelon, e më hani kokën e karit, a kupton, më hani karin mër burr, më hani karin, a kupton, unë s'rri as me njerëz, as me sene, as me blinda, as me kara, as me pjella, unë tek pull më keni, rëpqima, kalamaj pjell motra. Po që thamë për i lallë. Kalamaj, arrini mirë. Po me fjallë, me vepra, hajni pro. Dole në njoni shtu tak, 2200 vet, ja hapi live-in unë shtu tak, dole me ftyrë edhe të thoje. A kupton të vi unë, vit ma e karin, sikur isha në Bruxelles. Jo do të vi njoni, jo do të vi tjetri, jo do të kapi, jo do të baj. E kare pjella ropsha. Na keni qa karin. Na keni rrujt kokën e karit. Kam hallet e mia, më na qani karin si shumë. E, do vish një sekundë, lutem? Alo? Se pas ka e që ke kare? Gjysë shqip ka së në gjë ka s'ka vesht. Do... Ka, a ka lall? Lall, lall. Ah, okej. Hangsha, sa lezeshme qenë mi të hangsha gojën. Lall. A si po duket puna fillim, a të paguj në 100 to? Mirë është. Po tu si janë rrogat e shtrejta më Spanjë. Nuk janë çfarë? Nuk janë shumë rrogat e shtrejta. Tani kam ardhur unë. Jeto me familje këtu ti? Jo, jo, të dashur. A të dashur, pas të dashur. Çka ke grek? Po. Më fal, po duhet të iki se. Okej. Që nga greke kjo është shoku. Pas ka dashur grek. Qia motrën pjell. Na vlliqi Shqipëri. Po. Qia e rëp në pjell që ja bëndësh. Qa inë se mi morë kësajt mërë burë. Më paf më këtu kjo mu. Na vlliqi rëp. Qia rëp ka dashën grek. Shkërdheja rëp. Qa po do, a shever. Qa bëjnë shqiptarët. Vari kari. Është çfarë po shqiptarët. Kërkoj avion të ta lejë grekun. Po s'ke më janë fiksu me këto, i ke shumë shqiptarë. Nuk du shqiptarë me rob shtëpia, as janë qinë e herës me shqiptarë. I duan kështu grek. E petje shqipen me si e flet. Pjesa së vllasës së qimar me lash kërkika. Jo së vllash jam të amoj së disha për bukur për të motra. Si ai rrëtë shoku dashnorin grek. Ma flliqi. Po jo mos të dal, pse të dal? Pa i marrë kajën e për të hapë bukë, shoku se vdisha për bukë, dirë thot. Po lale të vdek për bukë, sharrova. Qa bakshish ti le kari mbyll. Po më ha kari mu Milan bakshish saj dhe bja qita në rëp. Ma mirë grek se dy. Po mirë, ma mirë, ashtu thu dhe. Po motrë jote greke ka murë? O, që ke trans? Jashtë, blok, qifsha. Ec, qifsha ec, jashtë, qifsha rëp pjell, blok, qifsha rëp, që ke fem, në ditë qifsha, që ke lavire si puna kësaj, që ke dhe bjonde në foto, mos jeti kjo, po kjo është shtu, s'ka telefon në dorë, sha rëp në pjell. Këtë mi e kje se nuk sham, po. Lagar e qiu molla hiqi. Hiqi qi e rëp në pjell. Rrace poshtë. Ej. Na flisha ja më por me grek shqiptar do të të diqinëri sa sot vjet i tham sa s'pëlqen shqiptar i tham mos shko me grek e po po ka ju shqiptar ta ka shqiptar ka Skënderbeut i tham si ka Skënderbeut Dha flish tash do të sot vjen sot pjesë vllajë rëp qime Pjesa së vllajë Pjesa të ardhë A kështu a kur rrish në Greqi? E, po si ka mundësi s'ke mo shqiptar, gjithë ato shqiptar në Greqi. Si si ke mo shqiptar, thëmë burrin, dashurin. Po shqiptari është i mirë, a më shërë. A ke pas një shqiptar? Po shqiptari, do ma provu shqiptarin. A do ma provu një shqiptar, ma marrë për burrë. A ka të mëllë. Kjo ata janë varigaristë shumë. Sharë, të figi, qifsha rëp. I qifsha motrën, qifsha racën. Kara kur, qifsha rëp në pjell. Rëp qime. Atë në hangë shikaj në gjithë vllajse. Si që është apë sa harrova se gjëna. Bëf mirë inshallah. Faleminderit o shpirt të hangë sa zemër. A ti i ki pa pagurë? Thuj bismillah, bismillah. Ne, au. Hajde të me rëpësime. Oh. S'ka për patate kjo, re. O, o, karallo. O, rëpësim. Qa rëp në pjellë? Qa kjo së vlla që pa patate, re? No, patat, patat. ¿Quieres patatas dentro? Ah. Oh, no, dame, te pongo dentro. Fut patate rrët kari. Qa kjo së vlla që pa patate? Qif shtam pjell. Rep qim. Qa më qimi. Qa të talë kari me mua rrët kari. Mirë se më tha njoni se harrova. Nga që shumë të më hëngër bukja qima motës së vllajë. Më hajnë karin ta. Bravo. Qifsha motra, e me të dashur këtu. Bravo. Kalimera. Kalispera. Si isha rrasën bë. Nuk bona ka. Ha, bov mirë, faleminderit. Talli kajnë me ta. Mish puli i dhashë. Nuk e di a mish pula mish derri. Të na si greku shqiptarën, ha t'ja qirë. Ka morë. Si qarë. Si jara të modhim si gja musi me kanë kushërina eme. Ja qi rëp në pjesë sa i natja të marë. Hyju qi qa rëp. Ladhën, jam e të du ladhën, ja kam qi rëp. X kam për një bozirë, ma. Ja si modrën pjell. Këna e mirë, ta këmash edhe i tjetër. No? Hy kur qifsha rëp rëpqime, ushqime grek rëp shkardhime. Ba, mirë faleminderit. Sa i nota të marrë më bërë. Sa ba kjo, nuk e di. Ta shi pillin, prenarën. Uh, English? Liho. One like this more. Ta në kësha bëthën. You speak Albania? You speak Albanese, no? Ah, okay. One like this, yes. Okay, ta në kësha pillin. E mora pra dhe një. Jam se disa ban. Sa ka për që t'jem bërë në dhe modhe? Se ashtë me 7 herë më të bëja. Ja bismillah për karin pjell. Marava për buk. Për vjetë që kjo shqiptarja që tash po erdhi, do t'i them se s'ditës me shqiptarë se ti shka të rënë ndjenjat. Kurva. Po sa pilli mirë, ama të gjasë i shka rëpqimja.